Zonja dhe zotrit nderuar, bashkëqytetar, dy ditë më parë, pak kujt mund t'i ketë shpëtuar një lajm mbi përgjigjen që ky që duhet qëndroj këtu mbrapa, i kishte kthyer pyetjes se si do të frenohet ikja shqiptarëve. Dhe në atë që tashmë njihet si përpjekja e tij diabolike për të normalizuar të keqen, u lexua qartë mesazhi i tij se nuk ka forcë të ndaloj largimin e shqiptarëve. Pyetja që sot duhet të shtroj për para shqiptarëve, për para të gjithë ju që na ndiqni nga vatrat tuaja, apo nga emigracioni, është nëse realisht është e pamundur që të ndalohet kjo katastrofë kombëtare që po ndodh nga jugu në veri, nga lindja në Perëndim. Teksa shohim shkolla që mbyllen për mungesë njerëzish, nxënësish. Fshatra që zhduken nga harta e Shqipërisë kur largohen apo ndrojnë jetë banorët e fundit. Të rinj dhe të reja që ikin për ditë. Student që nuk duan të kthehen në vendin e tyre pas një përvoje jashtë. Pra një tkurje alarmante që vendos në pikë pyetje serioze, që ndrushmërinë tonë si shoqëri, jo vetëm për sot, po për dekadat në vazhdim. Përgjigjen që ky, që ulet mbrapa, këti që ndër rekordet e zeza, ndretim të vendit, ka arritur të shënoj edhe renditjen e Shqipërisë për para Sirisë sa Asadit në luftë civile, sa i përket numrin azil kërkuesve në Europë, e keni. Jo vetëm me fjalë, siç është shprehur, vetëm dy ditë më parë, por edhe me vepra. Sepse në 8 vite, edhe pse ka rritur taksat, Edirama ka marrë borxh sa të gjitha qeveritë e Shqipërisë marrë së bashku. Nga 1991 deri në 2013. Miliarda euro borxh në emër të shqiptarëve, nga xhepat e shqiptarëve, që nuk u përkthyen dhe nuk përkthehen mirëqenje për familjet e thjeshta shqiptare. As nuk shkuan për një sistem arsimor më të mirë, as për një sistem shëndetësor më cilësor, as në mbështetje për bujqit dhe blegtorët tanë, as në rroga më të larta dhe as në pensionet dinjitoze për të moshuarit tanë. Miliarda euro borxh në emër të shqiptarëve, edhe një herë, sa të gjitha qeveritë marrë bashk, nga 1991 në 2013, që nuk shkuan për qytetarët, dhe jo vetëm nuk e bën Shqipërinë një vend më të jetueshëm, por e kthyen në një vend që konkuron me shtete në luftë civile për numrin e njerëzve që duan të largohen dhe kërkojnë azil. Po ku shkuan këto miliona e miliarda euro borxh? Përgjigja është e thjeshtë. Në këtë shtet, të cilësuar si të kapur nga korrupsioni, nga vetë Transparency International, të cilën Departamenti Amerikan i shtetit e rendit si vendin më të korruptuar në Ballkan dhe në Europë, këto miliarda euro borxh të marra në emër të shqiptarëve, shkuan dhe shkojnë për një grusht të vogël njerëzish që janë të lidhur ngushtë me këta që ulen mbrapa. Që e mjelin shtetin e shqiptarëve si doktor shkencash, edhe pse nuk kanë diplomë nga Akademia e Barinjve, me cilët tallen për të mbuluar dështimin në sektorin e bujqësisë dhe blegtorisë. Mjafton të hedhim një sy projekt buxhetit të vitit të ardhshëm, ku duket qartë se cilat janë prioritetet e tyre. Jam i vetëdijshëm se këto javë diskutimesh në komisione mund t'ju kenë lodhur, të dashur bashkëqytetar, nga shifrat e shumta që keni dëgjuar për shkak të debateve, sidomos nga shifrat e larta që shpesh herë është vështirë t'i kuptosh, t'i rrokësh, t'i përkthesh në përditshmëri. Por 2 miliard euro për 7 kontrata të reja në PPP tregojnë qartë se prioritet vazhdojnë të kenë shpërdorimin e parave të shqiptarëve në shërbim
të klientëve tyre në mënyrën më të pacip. Prandaj, kur e pyesim për largimin e shqiptarëve, ngresupet, sepse atë karrike e mban me dhe për një grusht të vogël njerëzish. Jo për ndërtimin e kushteve domosdoshme, që të rinjë dhe të rejat e këti vendi të ndërtojnë të ardhme këtu pranë familjeve dhe njerëzve të tyre dashur. Dhe kjo çmenduri me paratë shqiptarëve të vendit më të varfër të Europës, 50% e cilve jetojnë me rrezikun e varfrimit dhe përjashtimit social si pas Eurostatit, shifër që është më e larta në Balkan, dy herë më e lartë se mesatarja e vendeve të Europës, kjo çmenduri dhe babzi për pushtet dhe pasuri ka bërë që të eksportojmë shqiptarë, të eksportojmë bashkëqytetarët tanë, të eksportojmë prindrit e fëmijëve shqiptarë, që është mohuar një ardhme më e mirë në vendin e tyre, e të importojmë halë gjinë nga cepat më të largët botës për të zëvëndsuar bitë dhe bijat e shqiptarëve me sklevër modern pa drejta politike. Ndaj dhe sot, kur PPP zënë gjysmën e prodhimit brendshëm bruto si pas FMN-s, me borxhin publik më të lartë historisë 30-vjeçare të Shqipërisë pluraliste, përgjigja e këti që ullet prapa për çmimet e rritura për konsumin dhe të ardhurat në rënjët shqiptarve më të ultat në Europë, është e njëta si për largimin e shqiptarve, ngritje supesh. Pak problem është për ta, se Shqipëria po përballet dhe do të përballet me efektet shkatrimtare që sjell largimi mjekve, personelit shëndetësor, inxhinierëve, ekspertëve, pra e pjesës më të gjallë dhe të kualifikuar të shoqërisë. Pak problem për ta është largimi të rinjve, i cili do të godas dhe po godet pa mëshirshëm ekonominë e vendit me rënjen e pashmangshme të fuqisë së kualifikuar punëtore. Pak problem për ta që sistemi arsimor po përballet me rënjen e vazhdueshme të numrit të nxënësve dhe të studentëve. Pak problem është për ta që kjo zbrazje klasave në të gjitha nivelet do të thotë edhe rënje e numrit të mësuesve, edhe të pedagogëve. Pak problem për ta është se rënja popullsisë që do të thotë edhe rënje e lindjeve do të godas edhe sistemin e sigurimeve shëndetësore edhe atë të pensioneve, sepse hallet e tyre nuk janë hallet e qytetarëve, sepse hallet e tyre janë koncesionet dhe PPP-t. U mjafton që zinxhiri i interesave që i mban të lidhur politikanët e korruptuar dhe oligarkët të vazhdojë të qarkullojë miliarda euro, të pastrojë ato në parajsa fiskale pa shqetësimin më të vogël se kjo rrotë e dhjamosur nga babzia e pafre, por rrokullis në humnerën ekonomike shumicën dërmuese të shoqërisë shqiptare. Natyrisht, kjo masakër me taksat e shqiptarëve, e cila prodhon edhe gjendjen e mjerushme dhe të zymt ekonomike dhe shoqërore ku ndodhet Shqipëria, nuk mund ndalet me fjalë. As vetëm me raportet ndërkombëtare që tregojnë natyrën e vërtet të një pushteti të korruptuar dhe efektet e tij mbi jetën e njerëzve. Ajo që ndodh jashtë kësaj salle e ka origjinën në këtë sallë, ku shumica e qytetarëve nuk përfaqësohet si e tillë për shkak të aleancës së politikanëve me krimin e organizuar dhe korrupsionin. Dhe zgjidhja që ne ofrojmë për qytetarët shqiptarë është vettingu në politikë. Një instrument që shërben për pastrimin e politikës dhe njëkohësisht krijon premisat e domosdoshme për rritjen e përgjegjshmërisë të politikanëve. Në mënyrë tillë që mos përfaqësojnë interesa korruptive dhe kriminale, por interesat e qytetarëve. Duke thyer bashkëpunimin mes politikës, krimit dhe oligarkisë, ne mund të adresojmë realisht krizën e korrupsionit që ka gjunjëzuar shtetin, ka shkërmoqur demokracinë dhe zgjedhjet dhe po mbyt të ardhmen e Shqipërisë duke e bërë të pajetueshme për shqiptarët. Që parlamenti, që qeveria dhe institucionet e tjera që u përkasin qytetarëve të punojnë për familjet shqiptare, për problemet e vogla dhe të mëdha që shqetësojnë çdo ditë njerëzit e këtij vendi, duhet që këto institucionet mos jenë streh për ata që kanë abuzuar me besimin e qytetarëve dhe që janë pasuruar në kurrisë të tyre
duke marrë vendime dhe duke ulur e ngritur kartonat në favor të krimit dhe të oligarkisë në dëm të familjeve shqiptare. Ju lutem përmbylleni zoti Basha se mbaroi koha. Padyshim e di që kjo nismë është shumë pritur nga qytetarët, nga disa anat e mohet si drakoniane. Shoh edhe se si po shkelet syri ekraneve mes atyre që duken të pangjashëm në tip, por janë të ngjashëm në halle. I shoh teksa po saldojnë edhe aleancat fshehta dhe publike të diktuara nga frika që u ngjall përballje me atë që i kanë bërë këtij vendi, të dëshpëruar për të ruajtur ekuilibrat dhe status quo-n e vjetër. Po ky rendi gjërave ka ndryshuar një herë e përgjithmonë. Prandaj kundërshtaret e vetimit politik do të jenë pakicë e papërfillshme, sepse të pakt janë përfituesit nga abuzimet që kryen ata që e kthyen shqiptarëve, jetën e shqiptarëve në një makth të korrupsionit dhe lidhjeve me krimin, ndërsa të shumët, në fakt shumicë absolute, janë të gjithë ata shqiptarë e shqiptare që përfitojnë nga fundi këtij makthi. Madje edhe më të pakt duhet ishin ata në radhët e Partisë Socialiste që kundërshtojnë propozimin e Partisë Demokratike. Sepse ata i kanë shtuar vettingut për gjyqtarë, prokuror, edhe vettingut për policinë dhe tani vettingut për notert, ndaj nuk kanë asnjë arsye për të mohuar për veten atë që kanë votuar e duan të votojnë për tjerët. E në rast se nuk pranojnë të nështonë të njëtë proces që kanë bërë të detyrueshëm me ligjë për të tjerët, atëherë çdo politikan i këtij vendi, më të varfrin, më të korruptuarin në Europë, duhet të dalë për para qytetarëve dhe të thotë troç, nëse nuk e voton këtë ligjë, se e konsideron vetën mbi ligjin. Apo njësoj si derrat e fermës e kafshëve të Orwellit, ta pranoj me zëtë lartë se është më i barabartë se tjerët. Me gjitha të, në asë një rast projekti ynë nuk do të ndalet. Asë një nga derrat e knaqun, asë politikanët e friksuar, asë korupcioni apo lidhjet e tyre me krimin nuk do të ndalen. Pasi ashtu, si që luftuam për dekriminalizimin, që në fillim e kundështuan, por në fund u detyruan të pranojnë, ashtu do të luftojmë për vetimin e politikanëve dhe do të çojmë një hap më para pastrimin e politikës, duke hapur një horizont të ri shpresë në përfaqësimin politik që do të përmirësoj cilësinë e vendimarrjes, do të normalizoj politikën, do të rigjallëroj demokracinë dhe do të zhbëjësh status quo-n e zgjedhjeve të masakruara, e drejtësisë kapur dhe ekonomisë shkatruar që mban peng të ardhmen e Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Ju faleminderit. Fjala për zotin Taulan Balla, përgatitet zoti Arbi Agalliu.